Po shtetje punë marë. Si jeni? Si ka lutë? Mos e ishë? Si e? Si ka lutë? Si unë du t'jem nga kravë. Si jeni me shtetë? Do t'i? A jeni mirë? Se kam veshin këtë. Familje që i keni? Me Covid-i? Kam... Bo, që e fi. Palim derit. Ate, kjo është një ose si përmarje e joneve, ne jemi tre ortak, tu? Tre ortak? Po. Shqiptar të tre? Jo. Jemi një italian, dy shqiptar. Unë e marë. Jemi dy shqiptar dhe një italian. Qarë vitin ka apardi? Ne kemi apë në 2007. 2007. Sa ponon një shke? Tu kemi 20. Po. A ti kemi pas 80. Në kërë tjetra? Kërë tjetra atje, sot janë 20. Edhe atje? Po, po. Në 20, i të gjuru t'i largosh? T'i largosh 20 tje, po. Po t'ka që të krizës? Perfekt, krizës për në gjerë. Si ka lukta, i ka gjithë specializum, ha? Këto janë të gjithë specializum, janë në talë një repart model. Se jemi rëpunëm gati 90% për Italinë. Qa po në, qa po qesi për në jetë? A i bënë funksionimin e vidave. Për të edhe. Si t'kap, a je mirë, beshtet, si ka lukta? A shpia mirike? Shkurojë punë varë. Gjithë produkte që në... Ty është, edhe ty është një katëp. Një katë me fjallë që janë për vinzët. Unë e varë. Të të kapë, a i mirë, i fortë, si ke qëtë, punë e marë. Janë gjithë punëtor të... Të profilizim të profilit të da, me janë salatorën. Punë e marë. Gje, mirëve. Punë e marë. Se cili për syre bërë nga një proces ndryshe? Një proces ndryshe, po. Në janë specializur, punë e marë. Janë specializur, po. A e një vjenë, punë e marë. Në kërkohet nga Italia një sisi e lasë, këto janë koshat. Po. E vindzëve që ngrejnë në përpallate, të vindzëve, po. Edhe këto i qënë një... Do precizion, precizion shumë darë. Do precizion darë, sepse... Unë e marë. Si, a e mirë. A e lotë. Në më thanë, i gjithë procesi që fillon nga aty, e maron... E maron ku... Proces përfundimtarë. Përfundimtarë është këtu, po. Po. E të përdojnë për vinqat e ndërtimit. Për vinqat e ndërtimit, të tonë të fasadëve e gjërën. Në të papare, i të të këtë mirë punëtë. Pa tonë. Unë e marë, e një të gjë, vëtëm kjo bërën të pasë një të nga ato, e? Po, e ka kryshë për të të punë. Unë e masive të ndryshme, me dhe ne klientet i kemi në Itali, kështë që... I gjithë procesi që shofim të shkonat produkt. Po, shkonat produkt. Të të regoj dhe ku prodhohet me fjallë gjenë dhe kjo këtu është reparti funit që mbaron procesi i makinerive, lojve të ndryshme. Këtë të këtë nuk bëjmë vetëm një, bëjmë shumë procese, shumë makineri tjera. Neve këtu prodhojmë për kompani multinacionale. Këtë të këtë që e nga shpje? Këtë. Mjë e një gjithë? Ky është një lazer, quhet, ne ja kemi dy lazra. Kjo e pret lamarinën e fjalë në aty që duam të bëne këto produkte këtu. Po. Gropat një fjalë dohet gjithë procesi, thehet ti gohet dhe kalon atje pastaj. Kjo e bën kjo makineri. Kjo e bën këtë me këto italiane, ha? Bizatin, po. Po këto impianti këtu? Edhe kjo impianti është, kjo është i teknologjisë lart. Po. Këtu impianti këtu e kemi bletë tashi, kemi investu. Unë e marë. Si e? Si kalom? Si ke emrit? Një azi. Një azi si e? Një. Ti e operon këtë? Po. Je trajnu për të operuar? Po. Një nga të ndimu Edisoni. Edisoni? Po. Sa ko ke? Kam gati 2 vjetë. E sa ko të shtë dash për unë trajnu? 8 muaj. 8 muaj trajnim. Në urojë suksese. Parim dirit. Suksesit përbashta. Dhe atë e të kamon pare. Do eci pa tjetër. Në di një kama shpetë. Për e dërën nga zemra. Do eci. E i qëtë dërën menjës dhe jetë gjenerata jote. Si që trajnu të 8 muve dhe bëm punë kvalifikuar, ti trajnem dhe tjerë. Si dhe i sotë e tu të rrinë në të punën këtu. Mos të emigrojnë. Në në rrëtë kodën në të ndërën. Qa kemë baru?
Informatik anglisht. Ta të shumë të të që anglisht në operohën dhe. Po mund të operohës dhe në anglisht. Sa orë në ditë punon? 9 orë, 8 orë. Ti ta një njefë në mënyrë tjetë që edhe mund të instruktosh një këtë tjetër, apo jo? Të trajnosh të tjerë, apo jo? Sa vjeç je? 26 vjeç. Dhe operon gjithë të indian. Djali mirë, djali mirë. Profesionisti ka marrë dorën mirë shumë mirë. Mundon të gjatë maksimumi. Dhe kemi nevojë për problem të tjerë. Kemi nevojë të madhe. Na duhet në shtolla të çuna si Edisoni, po na merr po Italia. Po na merr Italia, po na merr Europa. Po Europa. Ne duhet t'u marrim këtu. Ne kemi se punim këtu në vendin tonë. Edhe do bëjmë çdo gjë që t'investoj këtu, të hapim këtu linjën e prodhimit dhe të punonin këtu. Afër familjeve tuaja, afër shokëve tuaj. Na ka nikë operator para ti, ka qenë një tjetër për na iku. E imagjinoj, ka nikë me 10 me 100. Me 10 ka nikë. Njerës që janë kualifiku, edhe pas të detyru të agon, sëpse ju vini detyru të mbëllën e një edhe podhime. Po me 25 përndër e ndryshojmë. Amin. Tani, procesi është nga La Marina, dërgohet atje, prehet në pjallë në format e ndryshet, pjegohet tu, po të shofësh ke pjegimi. Ato kaset që pa ma tje i pjegojnë këto ustalarët, qëtë? Po, unë e marë. Si jeni? Ajde dhe, unë e marë. A u lodhët? Si i keni familje? Ta që bëjmë? Ndalojë, e pe që bëm pjegimi të shqit asaj kaset që pa ma tje. Bjetë tu. Është prej në lazër, bjetë pjegojt tu të qohët ke saldimi. Saldojnë ato e pashtrojnë? Dhe bënë koshin e... Ate koshin. Sa ko ju merë me bëj një për këtyme? Ma e 20 minuta, 30 minuta. Ashtu, e? Shumë shpet. Sa ko keni që punoni? 3 vjetë. E sa ko u të shumë specializu? 1 vitë. 1 vitë specializit. Po më marë? Në e parë. Edhe? Unë e marë. Sukcese, finore. Pa të vdejtë. Sukcese, fitore për basket. Ja, ja, janë një vjenë të një. Edhe kjo vjallin e pjallë pop. Proceset, janë gjithë djenë tri, i temi volja me punu. U ty sa kote është dashë, konë specializu për të? 5 muaj. Qa proceset e bërës ku? Në ta që që është, që e bërëm të më ta që bërës ku të shkështë të shkështë. E në të më të materialit. Kjo vjen nga lazeri, nga jo makineria atje, ku është ajo? Ajo atje, po. Po? Materiali me nëtën shpimin që pas duhet në shpimin. Qaj bënë? Duhet në shpimin. Shpimin? Shpimin. A shpimin, shpimin. Shpimin, o trafik të e. E bënë tu, e? Pa. E sa prodhën kjo në orë? Pajt nga materiali, që ka materiali që më tjetë me i hollë, me i tratë, po. Që fëtë me i hollë, të më të në rridi punës më tjetë më shpetë. Kjo është qelik? Kjo është qelik, po qelik, tjetë. Po marë, të një ndërë. Ne, në 2007, që kemi arë të repartin dhe... Kemi afru dhe ortakët ta me italian që kanë arë dhe kanë pru teknologjinë, sepse me bashkëpunim e atyre kemi bërë gjithë të gjëra. Janë shumë. Kemi pru të atyre. Petrat i prodhojmë këtu të tëra. Nga e parë ato? Ato petrat që kapin... Petrat që kapin... Atë të vinqit janë, a? Të vinqave, po. Të vinqave të korti, të vinqave... Superman, super... Prodhimi i cilësiet lartë. Po. Prodhimi... Tekteo, je... Kompleks. Nuk është vetëm kjo, kjo është një, po ne bëjmë dhe linjën thash të linjat e gjamave, të tonë makineri 60 metra i gjatë, ose 80 metra i gjatë. Makineri të gjamave. Që prodhojnë gjamin, harkojnë gjamin e makineve, për automotive. Automotive, të industrisë automotive. Industrisë automotive, po. Ku i prodhojnë edhe? Një prodhojnë atje, ka nga tjetën. Ajo është një industri në vede, sepse kërkon precizion shumë të lartë. Po. Që tënde, por... Dhe duhet një standart europian... Normal. Se zbërë, se ndryshe nuk ketën dhe. Normal. Ta jo linja tjetër kryetar, ka dhe dy... Punëtori italian. Po, që punojnë këtu ka në 2006, në 2007 që janë aty. Punojnë, edhe e trajnojnë besojnë, e? Dhe trajnojnë, pa tjetër. Punë e marë.
Punë e marë. Shumë qafë. A e dhe, ti e me shet. Ti me shet. Ti më si punët. Ti e me më tala mirë. Qa procesi bëni këtu? Prerje? Prerje. Familja mirë është? Mirë. Punë marë dhurojë. Unë vetë kam punu 20 vjetë në Italinë, dhe jam shtu, papa. Në qa zone? Në Milano. Milano. Punë e marë. A u lodhës? Punë e marë. A u lodhës? Si po kaloni? Tu bëni shpimin e këtyre, Po, shpimin e plakëve. Kjo është quhet prezim. Kuptonë si quhet? Prezim, ajo pjesë. Prezim, normal, po. Po, kuptonë? Dhe hymë buloni dhe rrinë koka e fshetë, me fjallë që mos kapet, me fjallë mos të duket. Ta kokë e që punohë këtu? Po ti, të dy një të kohë pas këtë fillu, Punë marë. Në ka një shumë punëtor, Por tem që përvejzëmënësojmë, po në ka një. Më tem që profesionalizohen, bëhen mjeshtra punë. Pasaj lërgohen dhe të Europës. Dhe ikë, pasaj gjenë vëndet e tjera në Europë. Okay. Edhe gjelim të kemi, po së tem jenë dy vjetë të i të trajnu. Në një po si shkollë trajnimi. Si shkollë trajnimi. E bëjmë në shkollën. Punë marë. Punë marë. Ti galon. A e mirë. Gjalli fort, si po s'kem punën, si e ke emri? Julit. Julit. Edhe një tuten? Julit. Julin. Sa ko ke që punën të Julin? 4 vjetë. 4 vjetë. Sa ko të është dashtë trajnohesh? Në kategori e një gjithë. 4 vjetë në kohë dhuta, pas të 3 vjetë për vjetë. A ke arre trajnuh në vëta? Sa procesi për ndu? Nga të fatura. Në që prezimin? Në më thamë, nga shtur qkon aty, apo e kunder dhe? Jo. Janë gjitha për të bërë. Janë gjitha për të bërë këta. Janë prejnë lazer, do vindë bëhet kjo proces. Ja. Shiko, shiko. Edhe duket që... Precizion e lartë. Precizion. Precizion në Gjerman. Ne ta që kemi dhe proces në torniristë të gjithë produktin e mëllim këtu, nuk e ndjerim jashtë, po kanë? Po tush. Si galon? A u lodhe? Si ke punën? Ti e operon të makinerin? Qa gjuhe? Italisht, anglisht. Qa ke maru? Kam maru kohë... Mirë? Je trajnu këtu? Për sa kohë je trajnuar? 2 vjetë e gjusë trajnim? Kam të 17 vjetë që ke fillu. Dhe më dhënë të shqie 20 vjetë. A ku bëmë? Qa bëmë kjo makineri? Ma shpiko pak? Jo, aktualisht bëmë të topë këtu. Tilat? Ato një janë nërmaje, shërbim dhe ato kurva të një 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 Ja dhe kjo djali, kjo torno për bëm tornerimi djali, tornerimi. Si ke emrin? Erqes. Si? Erqes. Erqes si e? Mjetë. Si kalon? Mjetë. Qa procesi bënd ti? Operator në tonë. Operator. Kjo është automatike? Po është në tonë. Sa kohë ke që punon? Kam një vit. Sa? Një vit. Dhe sa kohë të shdash që të amarë në dorën? O, është një dosh. 6 muaj. 6 muaj. Sa vjetë që? 25. 25, djali. Papa, është të punë që e përë në pasta. Kjo është procesi të tornimit. Si e, si ka rëmë, unë e marë. Kërkoj një precizion të lartë. Arlin, si e. Kjo është tornimit. Kërkoj një precizion shumë të lartë. Sigurisht. Merë dizenjën dhe e dizenjën. Merë dizenjën dhe e futë në programë. E programon dhe ja jep... Kjo është e përfundumë. Po e pa përfundumë, ma tregoj një si e merë. Po, kjo është... Kjo është? Procesi që po bëjë tani. Po. Kjo vjen në hekur i mbutë, totalisht. Nuk kam një këtë. Kjo është prezim, o? Në prezim. Po pra, prezim. Tornim. Kjo është tornim. Tornim. Këton? Ta shikë, to merë dhe do dalim kështë gjitha. 10 vite që punë. Po pas të e kryeni me kështë me... Jo. 2 vjetë. Vetëm... Jemi mirë. Vetëm punon apo dhe trajnon? Kje trajnon një gjithë kaj kohë?
kam atë operatorin aty që e mos. E kemë dhënë shëmtas. Po. Kur e shtetë dhe punë marë. A në e gjurë, më pasë. Op. Ky është me fjalë procesi i parë, themi, pastaj kemi fazën e montimit të makinerive, kjo është proces tjetër, dhe aty e përfundon dhe çojmë direkt në Amerikë, në Rumani, në Amerikë. Po, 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 edhe në Amerikë. Kemi çu 4 linje në Amerikë. 4 linja. 4 linja. 4 linje kemi çu, po në gjithë Europë, në Rusi, në Bullgari, qërë në gjithë rohë në basë kontratave që bëjnë këtë multinacionalit makinave. Të dhënë? Nga Amerika në Rusi dhe në Bashkimin Europian. Në Bashkimin Europian, po. Ky është një malë që e hikën tani, kuptonë, e hikën për një Itali. Koshat, e? Koshat. E pjesë tjera, mi fjallë, se të janë shumë produkte që ne bëjmë këtu për Italin. Në basë të klienti gjithmonë që kemi në Itali. Kjo është linja e gjamave? Kjo është linja e gjamave. Po, ju ndjekun. Kjo të ashtë neve, nga që jemi tre ortak, jemi po. Prodhimin atje, montimin këtu, përfundimin përfundimtar dhe i qojmë në linjë. Ky është mos e shifshës të ka qenë plot, plot, tu nuk hynë shë do të më njënë këtu më mbrenu. Nuk hynë bosh të ashtë. Të ashtë e shë bosh. Pse? Po Covid i bonit vetën me fjallë dhe me kontratët, po dhe si shumë gjyre janë, shumë gjyre këtë. Ma e ndi me subvencion asë botë fjallë. Asë botë, ja, Calabrese! Buongiorno! Sta in ata punë in italiano, sì, signore. Lui è il primo che è arrivato in Albania. Buongiorno, piacere. È un calabrese, no? Calabrese. Ne temi calabrese albanese, temi. Se ca morde i gos nga Dursi. Come fratelli. Beh, come fratelli, va. Come sempre. Assolutamente. Gran piacere. Grazie. Buon lavoro. Grazie anche a te. Da e nga ta dy që ke marrë, e? Këto dy, pa pa. Sa punëtor që ishe para Covid-it? Para Covid-it ku kanë qenë 82. Sa janë? Ta që janë 20. I keni mbajt vetë brestin? E keni mbajt vetë, i keni mbajt. Një pjesë u detyrum me zorë, e mbajtim një muj, dy muj, pasaj. Kur nuk janë fuqit, ku të në? U detyrum t'i largoshim. U detyrum t'i largoshim, nuk ishim. Sa ko i mbajt e vetë? Kemi majt një muj, këtu të shi kemi majt, dhe këto tjerët i kemi majt me shpezimet e tuaj, me shpezimet e jona, sepse s'mund t'i largojmë pjesën më elit që i kemi mësu. Po. Profesionistin i majt me zorë, me të ndrejtë. I pyta një nga një ata. Ja ku është linja, të shopë është të linjen. Sa ko ka që janë trajnu, minimum i këshin 6 muj trajnim. 6 muj trajnim, po, i qënë dhe një Italia, që i trajnën. Ky procesi, vjetë gjami të tjipër, kalon, qëve si kënë. Ashtë gjithë i linjë dhe? Gjithë një linjë është kjo, këtu. Futet, bën një proces pastrimi, se gjamat e makinës kanë atë esencin e shpejtësisë që ulet. Po. Ka një proces që është teknologji. Futet këtu, kalon dhe kalon këtu. Ky është printeri që bën kodifikimin, ose pjesën e zezë, që ose keni ma këtë gjënë. Po, e kam parasysh. Ajo e pjesa e zezë, gjitha e lyre bëhet në... Lartë, që është lartë. Po, lartë. Në fjallë, bëhet kodifikimi, bëhet harkimi, i gjami, kuposja, ose në bashkë të vizatimove ose instruksionet që kanë ato. Por një këtor janë linje që përnë 24 orë, mire, jo 24 orë, po futë prodhim nuk në dalën më. Dalë. Edhe nuk duhet këtë asiloj defekti gjatë procesit, sepse prishet një proces aq i madhë punëtorësh, që ngellin pa punë ose ngellin linja. Dhe multinacionalit nuk të falin. Të ka ndodhur që të ka ikur energjia elektrike dhe të ka ikur gjus? Si e kësë gjithë problemit me generator? Pjesa jonë. E di pse, sepse Djeku bën prezentimin e platformës për energjinë, më shkruajti dikushta, po pse thua generator? Nuk them unë, thash. E kanë nxjerr banka botërore që një në dy biznese prodhuese shqiptare përdorin generator në vitin 2021. Sepse nuk ju sigurohet energjia pa ndërprerje. Dhe po mos kesh energjinë pa ndërprerje, biznesi ka kosto që nuk krahasohen me koston në një familjare apo një kompjuteri. Ja kjo që më thua ti. Po ta ndërpreu energjinë? Po e ndërpreu mbaroj. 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 Kemi një kosto financiare të pa imagjinueshëm, sepse na prishet gjithë sistemi jon. Po. Për çfarë syje? Po ti i korrenti i ikën memoria.
që ne kemi dhënë. Për t'i dhënë një memorie, një program. Ky është kompjuteri i program. Si komandon gjithë linjën? Shefi? Ky komandon gjithë linjën. Po. Do të filloj gjithçka nga fillimi këtu. Po që të përvojë është të duhen mua. Ju e programoni? Po. Si kemi? Gentian si e? Si kalon? Është programuesi. Si e programon? Mund të tregosh me këto këtu apo direkt është me touch? A me kompjuter? Po. Pas kolaudimit. Akoma nuk kemi. Po kolaudojmë fjalë. Po bën kolaudimin. Sa mua? Ti je specializuar për këtë? Po. I IT? Kam bërë studimet për inxhinieri elektronike. Inxhinieri elektronike. Në Tiranë? Ke bërë specializim për këtë në veçanti? Apo kush trajnimi? Kemi bërë specializim dhe nga që kemi marrë është... Neve nga vishin nga Italia. Ta shi kemi marrë dhe djem tonë, që janë shumë përgatitur. Ska të shqip. Po përgatitur me Italian dhe gati nuk e kanë zëvëndësu. Po diskuti që po. Dhe nuk vjen më Italiani. Pra ndaj du në vind në i marrën. Avash, jo kemi marrë gjithë punë. Ja kemi marrë gjithë punë. Por kjo është... Sfida është ju majmë këtu, se mos në ikdi. Ja, ne duhem të rim këtu. Edhe ne duhem që t'ju majmë këtu. E do bëjmë gjithçka që t'ju majmë këtu. Nuk është problemi të shi themi ke energjia, se problemi ke energjia, hajde, ne problemi kemi ke cilësia e energjisë. Po, sigurisht. Se me ardhë dy fazë, si që na vinë her pas here, thash, na hiken memoria e këtyre, kjo këtu sa kushton, kjo e di sa kushton, mbi 30 euro. Kjo makineri. Kjo këtu, ja, kjo. Vetëm kaq, vetëm programuesi. Mbi 30 euro. Mbi 30 euro. Dy fazë vinë këtu, e djeg makinerin, sistemin, shkatrohet komplet, gjithë kjo nuk punon më. Që të rinë ndërto shta, bësh dëshkosh ke se imensi, të marrësh një tjetër, të vi se imensi të ave, që që janë procese... Zgjat me javë. Apo jo? Zgjat me javë me mujë. Ndërko punojësit? Po në dërri, pëse ose dëshove një tjetër. Sa veta e operojnë të li? Tu, kene. Normalisht. Normalisht të 20. Dhe më thonë, në momenti që prishet, 20 veta i ke pa punë. Do t'i pagushti. Ka thonë që ikim, po vjen dhe vetëm ikim tre fazori, vjen dy fazori dhe për sëri jenë zirë. Në fjallë, neve kemi, të, jo se them se s'duhet ditë për energjinë si sa kushton, ose se kostët pasaj hynë tek... Kostë prodhimit, sigurisht. Kostë prodhimit, kështu që, okej, okay, ne dalim e më shumë, nuk fitojmë më punë në këte. Po cilësia shumë, sepse një dami imi mund shkoj edhe 20.000 euro dhe 30.000 euro. Dhe 20.000 euro shumë përkthej në energji, me fjallë që më intereson moj energjia, pa më intereson cilësia. Ardi pra problemi është i dy fisht. E parë është siguria. Siguria. Kesh furnizim pa ndërprerje. Pa ndërprerje. Po. Dhe dyta pastaj që ti je konkurues është çmimi i energjisë. Çmimi i energjisë. Po. Konkurrencë dhe cilësia, sepse po spata cilësinë. Më djeg një kompjuter që kushton 20.000 euro, ç'm duhet më mua? Ne kemi evidentuar problemin e energjisë si një problem kryesor për ekonominë. Natyrisht kur thua energjia, gjëja e parë që shkon mend është energjia familjeve. Është jeta. E para është energjia familjeve. Energjia familjeve. Pra, gjë e parë kur thua energjia është fatura energjisë që vjen çdo familje, çmimi i energjisë që shkon çdo familje. Dhe pa diskutim kur kemi folur për energjinë, kemi folur edhe në kontekstin e mbi 70% familjeve shqiptare, të cilët nuk janë në gjendje të paguajnë faturën e energjisë ose e paguajnë dhe pastaj shumëdhet asgjë për konsumin. Dhe kjo është një situatë që ka 7-8 vjet që mbi zotron. Shoqëruar kjo edhe me gjithë terrorin që është bë familjeve kur s'kishin mundësi me pagu, sa e sa veta kanë humbur jetën nëpër qeli, arrestu për gjërat më absurde, por nuk duhet të harrojmë që energjia është ekzistenciale, është jetike për ekonominë. Në veçanti për linjat e prodhimit. Tashti, ekonomia shqiptare, falë Zotit, ka njerëz si ty që me djeshën tuaj, me mundin tuaj, keni fillu me nxjerr nga prapambetja. Se kjo është një linjë moderne e cila mund gjendeshte në çdo vend të Evropës. Jo, ne konkurentët më të madh kemi Kinën. Pikrisht. Italia pikrisht. Nuk kishte fuqi më atje dhe erdhi këtu dhe po e bëjmë me them, jo si Kina po jemi parametrat e Kinës me kostot flas. Por kemi cilësinë më të lartë. Ti e ke sjell këtu me iniciativën tënde, me mundin tënd, me riskun tënd. Me riskun tënd. Dhe shteti nuk të zgjen pranë. Ama se s'duhet vetëm mos na pengoj. Kjo është Ngjove, vetëm mos na pengoj. Kjo është kjo është ajo gjithë. Shoqëria nuk mund të eci përpara nëse secili nuk bën detyrën e vet. Si në çdo familje, prindrit kanë detyrën e vet. Fëmijët kanë detyrën e tyre. Po. Dhe në një shtet qeveria ka detyrën e vet. Ka 8 vjet që qeveria nuk bën detyrën e vet. Ka 8 vjet që kanë dhënë premtime, ka premtuar uljen e çmimit të energjisë. Dhe nuk e ka ulë çmimin e energjisë. As për familjet, as për prodhuesit. Dhe ja ku rezultati. Siç ka ngjecë kjo linja jote, kështu ka ngjecë gjithë Shqipëria. Kështu ka ngjecë ekonomia shqiptare. Kështu ka ngjecë. Me përjashtim një grupi njerëzish që janë ortakë të Edi Ramës, ata s'kan ngjecë.
Ata janë sheik, jetojnë si sheik, madje edhe për të hëngër shkojnë e hanë për restorantët e sheikve, pushtetarët edhe një grusht ortakësh tyre. I gjithë programi on ekonomik e kthen Shqiprin në durt e njerëzve prodhus dhe njerëzve që punsojnë dhe punojnësve tyre. Prandaj për ne është jetike liberalizimi i tregut energjisë. Doli dje o nga ignoranca, ose nga mashtrimi, se tash si ka nga gjithë tjetër, tha bursa është krijuar, ti e di fare mirë që bursa nuk funksionon. Që energjia vazhdon tjetë, faktikisht e monopolizuar nga dy korporatat të korruptuar dhe rinë palcë. Dhe faturën e korrupsionit dhe dështimet tyre paguan ti, se në momentin që ti kërë energjia, ty të prishet një gjithë cikli prodhimi, ke kosto financiare ti, do të pagush ta që rrinë pastaj pa punë. Kemi edhe kostat me klientët e para është liberalizimi i tregut të energjisë real. Vënia reale në punë e energy exchange, e power exchange. Ul çmimin ke neve, ose do të dozë, do ul çmimin neve dhe më. Çfarë do të ul çmimin ke ty? Do të kesh ti kursime, do kesh më shumë para. Do blesh një makineri më shumë, që do thotë do punosh 2-3 tri më shumë. Patjetër, patjetër. Do kesh ndihmë për trajnimin e tyre nga shteti. Nuk do të kosto vetëm e jotja. Do kesh ndihmë për trajnimin e tyre nga shteti, siç e bën çdo shtet tjetër, siç e bën Maqedonia e Veriut. Unë nuk premtoj që do bëj gjëra si në Gjermani. Natyrisht modeli gjerman ka frymzuar dhe Maqedoninë e Veriut. Po patjetër. Por do bëj ato që bën qeveria Maqedonisë e Maqedonisë së Veriut për të ndihmuar biznesin. Pse? Ti e bën detyrën tatë. Unë e bëj shumë mirë. Duhet ta bëj dhe shteti detyrën e vet. Dhe. Po e bëni shumë mirë dhe shteti, jemi të dy partnerë. Ti bën detyrën tatë. Ne jemi partnerë në një. Apo jo? Pikrisht. Në këtë loj, unë t'jap 30%, 20% taksave. Pikrisht. Do thotë që unë ti je ortak me unë. Jo vetëm kaq. Ti më punson njerëz. Po unë të pushoj po, dakor. Po kështu prioriteti i shtetit, i një shteti normal. Po një ortak u mirë si vetë si normal. Po. Jo ortak. Mos e bërdo fjalën ortak, se ortak janë tash ata. Gjithë, juve gjithë ju kanë nxjerr jashtë, 99% e bizneseve ju kanë nxjerr jashtë, i kanë 5 ortak. Prandaj ka arritur në këtë pikë Shqipëria. Se kryeministri dhe i grush pushtetarësh janë bërë ortak me i grush biznesmenësh, që populli i njeh si oligark. Ndërkohë që gjithë biznesi ndershëm ka dalë fori Gjoko. E di pse tani jashtë lojë, jashtë lojë. Tani problemi është këtu. Si mund zgjidhet kjo? Kjo mund zgjidhet fare thjesht. Duke pas një qeveri që kujdeset që merr përgjegjësitë e veta, ka shijush dhe ka shi këtyre punëtorëve tu. Po, patjetër, po. Detyra jo është. Në raport me energjinë është liberalizimi tregut, që të funksionoj. Që mos të kesh më nevoj për generator, që është turp i Zotit dhe skandal që 2021-shin biznese si yti dhe më të vogla të kjenë generator. Nuk i beso është e mojdi kujtëtore, më duke se këtë generator, jo mërë është studim i bankës botërore, i 2019-ës, 50% e bizneseve, njësoj si ty, jeni të detyruar të mbani generator. Dhe kjo është kosto shtesë. Blerja e generatorit, karburantit, gjithçka tjetër, nafta. Sa harxhoj naftën këtu? 20% e bizneseve nga njëri studim, po. Thonë mes në Shqipëri. Absolutisht. 22%. Absolutisht. Hajde, kjo drejtori general i jonim, i fjallë që kemi këtu. Si jeni? Si kemi? Gojar. Gojar. Gojar si e? Përshëndetje. Brikena. Brikena si e? Si ka do? Si e me shnet? A jeni mirë me shnet një? Mirë. Me Covidin e me këto? Po, më vështirësi. Nuk e uruatur, duhet të uruj. Covidi, më falë, se me që desha, me që rape probleme Covidit, normalisht Covidi ka pasur impact financiar dhe ekonomia. Pa diskutim. Dhe, nga që një kemi pas qenë të detyruar të mbajmë kompaninë hapur edhe kur nuk kemi pas urdhra prodhimi nga jashtë, ne eksportojmë shumicën e makinarive, ka qenë kosto shumë e madhe. Sigurisht. Edhe kemi umbur 4-5 vjetë të ardhura vetëm nga këtë Covid. Ndima keni marrë vështet? Ndë ndim? Jo, pa diskutim që jo. Pa diskutim që jo. Kemi jo më shumë, kemi jo më shumë, kemi jo më shumë. Unë e di, po nuk desha me folë me... Me gjatë e ti dhe ku flitë për miliona euro, nuk flitë për 10.000 euro. Para që mundi kishtë investuar, para me cilë nuk shtë punësua njërë. Po të një linjë që neve bëjmë, më të kushton 16-20 milion euro, që qohet kompanive multinacionale. Ku është ndryshimi? Janë dama e ekonomikë. Ndryshimi është që ju në çdo shtet tjetër të Ballkanit konsideroni pasuri kombëtare. Pasuri. Po ty. Në momentin që ti punson vjetra, qindra punëtor, ti je pasuri kombëtare. Dhe kjo është arsye që Maqedonia e Veriut ka filluar paketën e 5 të ndihmës, të 5. Nuk po shkojnë vendet tjera, unë s'po flas as për Gjermani, as për Itali, as për Britani, as për Holand, po flas për Maqedoninë e Veriut, ja ku i kemi ngjitur. Sepse kompanisit tuaj janë pasuri kombëtare, nuk janë pasuri private thjesht. Pse janë pasuri kombëtare? Sepse punsojnë.
Ata djem të ri, ata babalar. Janë gjithë profesionist të zot. Janë shpesh të vetit që çojnë të ardhurat tek familjet e tyre, mbajnë familjet e tyre me bukë. Dhe në këtë moment nuk ka absolutisht detyrë më të rëndësishme për shtetin sesa t'i mbështesë. Tani të vim te pika e dytë, a ka mundësi shteti shqiptar t'i mbështesë? Absolutisht po. Shikoni se çfarë ka bërë, se çfarë shpenzimesh ka bërë thesari shtetit gjatë këtij viti pandemisë. U mbush viti pandemisë. I ka quar milionat e taksave të shqiptarve te një grusht njerëzish, tek inceneratorët, te një grusht oligarkësh dhe monopolësh. Prandaj s'ka as paketë dytë, as paketë tretë, as paketë katërt, ndërkohë që Maqedonia e Veriut jep paketën e pestë. Ky është ndryshimi. Këto janë vendimet e politikës, në këtë rast vendimet e qeverisë. Dhe prandaj po u them, kemi edhe 2 muaj një qeveri që s'ka mendu asnjë ditë për njerëzit. S'po them për supermarketin, për njerëzit po. Se po të mendoj për ty, ka mendu dhe për ata. Por ka mendu vetëm për veten e vet dhe për një grusht njerëzish. Mas 25 prillit, ju garantoj, do keni një qeveri që do jetë në krahun tuaj. Nuk ju garantoj, as nuk ju premtoj mrekulli, por po ju them që Shqipëria e ka gjithë mundësitë që kjo linjë të ishte në punë sot. Kjo linjë ka ngecë, ishte ke klientin. Si kjo linjë kanë parë linja në Tiranë që ka ngecë, linja prodhimi ishte dje tek Pardje, në fakt, Pardje ishim tek një linjë tjetër prodhimi ushqimor. Siç ka ngecë linjat tuaja të prodhimit, ka ngecë bujqësia, ka ngecë biznesi vogël e gjithë Shqipëria ka ngecë për shkak të keq menaxhimit, keq qeverisjes dhe një qeveri, dhe një kryeministri që e ka mendjen vetëm tek vetja vet, ke xhepat e vet. Pra kur të përfitironi çan ndryshimi do vi mas 25 prillit, do vi ky ndryshim. Që qeveria do punoj për ju. Do punoj për njerëzit dhe Shqipërisë nuk i mungojnë mundësitë. Po të them edhe diçka tjetër. Ti ke marr përgjegjësitë tua si supermarkës. A do rishjet? Je praktikisht je sjell si prind në raport me punonjësit e tu. Jo thjesht si pronari. Po. Përfytyroni se si do tjetë kur qeveria të marri përgjësit e veta kashiteje. Se dhe për ty, qeveria është prind. Po prind. Sepse në qo se kujdeset për ty, është kujdes edhe për punojësit dhe për familjet e tyre. Për gjitha. Familjet shqiptare do të përfitojnë. Shqiptare do të përfitojnë. Naturisht do përfitojnë dhe si për marja. Nuk do jemi ortak, do jemi aliat, do jemi partner për një qëllim, për një mision. Dhe misioni do tjetë mirëqenja, punësimi i gjithë shqiptarëve. Kjo s'realizohet me lafe, as me VKM. Shpall ti me VKM që punëson kaq, nuk punëson. Ke premtu 300.000 vende pune, ke larguar 300.000 shqiptarë. Trajnimet që duhet i financon dhe shteti, i ke financuar ti. Nese, me parat e taksave të shqiptarëve, nuk do bën marrëzira të tilla, që 10 veta kanë marrë 2.3 miliard euro kontrata, dhe as kanë dhenë, as i gjësi kanë dhenë qytetarëve. Apo 1 miliard të tjera janë hedhë në erë me fasada, po këto para do të shkojnë rrath parë për ndihmu ekonominë, që të punësoj, dhe si do ndihmohet, pikrish duke të garantu të ju energjinë, ti do ishtë gjendje të bësh dhe 2 linja, edhe 3 linja tjera. Se nuk na mungojnë mundësit, nuk na mungojnë kapacitetet. Si tha idealja tjetë, jam më i trajnuar si sa italianët. Më i trajnuar si italianët. Po qa do bëjmë? Me 25 prill, 2 mundësi kemi. Talem të vazhdoj si që ka qenë këto 8 vite, do iki dhe aji, dhe qindra, dhe mina tjerë si aji, dhe Shqipëria do zbrazet. Ndërsa me planin tonë, me 25 prill, aji rrinë aty, trajnon të rinë tjerë, kam shtetin e shtetit, kam shtetin e qeverisë, sjellim investimet huaja, mbështesim investimet vendase, ju japim aksesin kredi, me një qëllim, të punsoni dhe të rrisni rrogat. Sepse kur unë të ullë taksën nga 15 në 9, si që da ullë, kur ti ullë kontributet shoqërore në 18%, këto para nuk janë më në xhepat e shtetit dhe të shkojnë për një grusht oligarkësh, por janë xhepat tuaj dhe me këto mund bëni linja të reja prodhimi, mund bëni të mundur punësime dhe trajnime shumë tjera. Konkurimi në botë. Pa të shkëtë. Energia ka diçka tjetër, po staj. Të energia, të gjithë e kanë liberalizuar, vetëm ne vazhdojmë monopol. Pse? Që të vjedhi, e dini mirë, shumë mirë. Nga i pari ke i fundit, ose e kesh, Shqipëria s'mund të jetë asë e Dramës, asë e Arçelës. Shqipëria është shqiptarëve, energia është shqiptarëve. E prodhojnë kaskadat që i takojnë gjithë shqiptarëve. Prandaj liberalizimi i tregut të energjisë do mundsoj uljen e kostos prodhimit. Një tjetër faktor shumë i rëndësishëm. Ulja e çmimit të karburantit. Ne nuk diktojmë dot çmimin e bursës. Se sa do shkojë nafta në bursë, këtë s'ta them dot. Mund të ulet, mund të ngrihet. Por 240 lek për litër, që ja ka vënë kjo qeveri prej vitit 2014 me qafë çdo qytetari, edhe në veçantë bizneset, unë ju garantoj që do ta eliminojmë, do të jetë ndër vendimet e para të qeverisë që do dalë pas 25 prillit.
Dhe kjo në vetë vete që do sjell. Kjo do sjell uljet kostos prodhimit, rritjet mundësive tuja për investime, rritjet mundësive tuja për të punësuar. Prap, produkti përfundimtar i gjithë këtyre politikave, gjithë këtyre planeve tona do të jetë familja shqiptare, do të jetë individi shqiptar, do të jetë mirëqenia e kryefamiliarëve dhe të punësuarve shqiptar. Dhe sigurisht do të funksionojë në gjithë aspektet, edhe me trajnimin e forcës punëtore. Për kjo është dyshimi. Deri më sot ke një qeveri që menon vetëm për vete dhe një grush njerëzish dhe gjithë tjerët i trajton si njerëz, madje si armiq. Nëse do të keni një qeveri, jo si bashkëpunues, që do ta trajtoj çdo sipërmarrës si ala për objektivin ton numër 1, që është punësimi. Dhe me këtë plan, angazhimi jon për të hapë 110.000 vende pune me paga dinjitoze, jo paga mbijetese, është plotësisht i realizueshëm. Në fakt është modest. Por më mirë them diçka që te kalohet, se sa të bëjt premtime falso, si ato që u bënd 8 vjet në radhë dhe që nuk u mbajtën. Por, me 25 prill duhet vendimarje. Dhe vendimarje me 25 prill nuk e kam e qeveria, e kanë shqiptarët. E kanë si përmarsit, e kanë punojnë si tuaj, e kanë ata që i e detyruar t'i largosh nga puna, e kanë ata që kanë vite që kërkojnë punë dhe s'gjejnë punë, e kanë shtresa mesme, e kanë mjekët, infermierët, mësusit, policët që degenerohen dhe përdoren si ushtarë të krimit nga një grusht e prorë është korruptuar, me 25 prill është fjala shqiptarëve dhe me votën e tyre e kanë dorë të ndryshojnë një herë mirë të realitet. Të rrimë kështu, të fikur, të ngecur, apo të ecim përpara. Dhe me 25 prill jam i bindur neve, që këto linja në gjithë Shqipëria do kenë shansin të rifillojnë punën, të fillojnë punësimin, prandaj kemi thënë me 25 prill fiton Shqipëria. Nuk janë zgjedhje të zakonshme. Me 25 prill fiton Shqipëria, fiton shqiptarët, fiton punonjësit tuaj, fiton familjarët e tyre. Tani unë them jo me vjen se ne jemi mësues se paktën për kohën që kemi ardhur këtu dhe ja shoj jemi duhet ndryshim, duhet ndryshim. Absolutisht. Por kanë duhet ndryshim dhe basës nuk vazhdohet më kështu. Në rregull, këtë po ta them me Ora pyetja është fare thjesht. Ardhi se e the fare thjesht. A mund të vazhdohet edhe 4 ditë kështu? Jo më 4 vjet tjera. Sigurisht jo. Duhet ndryshim. Duhet ndryshim. Do të ketë ndryshim. Po duhet seriozitet ndryshim. Qofse duam ta çojmë Shqipërinë përpara. Qofse do ta lëmë mbrapa atë, rrim kështu siç jemi dhe vazhdojmë. Një problem tjetër që së do në zonë ishte qështja se bisodo në ardhin qështja rimbursimit të vëshës për ekspertusit. Ka po të ardhjë Po, po dhe këtu kemi një ngërsh me fjallë se ka qenë atëherë që do t'i për një muaj janë dhe bësh kërkesën do t'vikë. Po, burokraci pas burokraci. Për, da që që është dhe në kohë pandemie, një rimbursim të vëshëje është shumë i mirë për mu për asyje sepse arrit mekanizmin të ingranoj edhe më shumë. Po, sepse mbjen një sasi dhe neve kurse rimbursimi ato është shumë i rëndësishëm dhe për ne që mbijetojmë ose ne eksportojmë, kështu që atë ne kemi paguar një herë, duhet ta marrim mbrapsht. Pa diskutim. Është detyrimi minimal. Jetës ne që eksportojmë ti punonim pa kohë. Ne janë atë 2014 ose do të thonë. Domethënë ne përpara e kishim lekun gjatë, domethënë nuk është se ishte nevojshme ta nxjerrnim dhe të pritnim kur të na rikthejmë. Për eksportuesit. Për eksportuesit. Ne kemi firmë eksportuese. Po s'ka diskutim. 100% ne nuk shesim as edhe As një gojë në Shqipëri. Brikena, me që ma the këta, po. Ndryshimi kryesor midis ekonomisë shqiptare dhe ekonomisë Maqedonisë Veriut apo të Serbisë, në këto 8 vite, që u duke dhe gjatë pandemisë, është kë. Të dy qeverit e këtyre dy vendeve kanë pas dy prioritete kryesore. Stimulimin e eksportit, tërheqjen e investimeve tuaja dhe trajnimin e forcës punëtore. Kanë harxhuar miliarda euro të buxheteve të tyre të shtetit për këto dy prioritete. Dhe prandaj, po ju a them, Maqedonia Veriut, po jo përsëris, ka fitur 3 miliard euro vetëm nga Gjermania. Shqipëria 300 milion në 8 vite, 10 herë më pak. Ndërsa ne, po këto 8 vite, para dhe buxhetit të shtetit kemi çuar 80 oligark me kontrata korruptive alla inceneratore tjera, e check-up-e, dhe me fasada, dhe ky është produkti. Prandaj duhet pa tjetër, një orë më parë, ndryshimi që tha dhe Ardi. Ka që është zgjedhja me 25 prill është me thjeshta që nga 1992. Do vazhdojmë duhet kështu, ndryshim. Ngecur, apo do ndryshojmë? Do ndryshojmë. Pa të diskutim që do ndryshojmë. Krasim për beturina. Ne paguem taksat e bashkisë, dhe neve heqen e beturinave të bënë e bënë vetë. Private.
Paguani dy herë. Paguajmë dy herë. Domthon sepse taksat bashkia i don rregullisht dhe ne jemi një firmë super e rregullt, por super e rregullt e din gjithë. Dhe nga ana tjetër ne edhe ashtu kur ishte që i çonim këtu në Durrës ishte një shifër, tani që në Tiranë rrit me 40%. Që vazhdojmë ta paguajmë po ne. Vazhdojmë ta paguajmë po ne, ha? Tarifa që paguajn kot. Tarifa që paguajn kot. Tarifa ujit. Po tarifa ujit. Shumë fishin e kostos. Shumë fishin e kostos ujit. Për industrinë po them. Jo, tarifa ujit do vi afër kostos ujit. Ja të gjitha skema zhvatje. Do vi duhet vi ndryshim tek çmimi i karburantit dhe do vi ndryshim për çmimin e karburantit. Do vi ndryshim për çmimin e energjisë. Do vi ndryshim për mënyrën se si trajtohet sipërmarrja. Për mënyrën se si trajtohet punëmarrësi, punëdhënësi, ndryshim në çdo aspekt. Nuk ka rrugë tjetër. Jo, nga ta pasha të ndryshim, absolutisht. Të të provosh. Faliment. Në faliment. Faliment. Po tani unë mund të jem kukuris shumë mirë në treg. Ti më ngjat tash, taksat. Ndërkohë që mundësitë janë të jashtëzakonshme, sepse si më the, këto prodhime i keni marr tregun Kinës faktikisht. Patjetër, Kinës. Shikoj. Po sigurisht, sepse ne jemi në zemër të Europës. Ne jemi zemër kja, e ke klientë. Më thoni pak tani. Edhe Maqedonia Veriut, edhe Serbia kanë mekanizma dhe institucione që nxisin eksportin. A ka ardhur dikush nga shteti shqiptar që thotë, "Por zotri, ti që konkuron me Kinën, do ta kesh shtetin ka." Jo. E shef nga mjesi deri në darkë. Të gryrë dhe qindakën e fundit në xhepa, të rrisit çmimin, si e si të trapi problemet, të shef nga gjepa, të shef nga duar, ku të marri një rishpet, ku të të bërë një gjopë. Një nga ndryshimet kryesore që do vinë pas 25 prindër, që do shtetën dhe keshën kra. Do vinë thotë, zotri, po konkuron me Kinën, që eksportet i qosh në Europë, do më keshën kra. Me masa, me subvencione, me taksaturta, do bëj gjithë shka që eksporti shqiptar drejt Europës, kjetë përparësi absolute. Në kohë që sot e në këtë vend që vetëm importojmë. Bilanci ju tregtar është përkeqësuar nga viti në vit. Ne jemi bërë një vend që vetëm importojmë. Ne vrasim eksportuesin shqiptar dhe stimulojmë importin. Jo, do të them vetëm një vërtet që është e vërtet. Do të thënë paktën për mua që them që jam kthyer këtu në 2007 dhe pati një entuziazëm shumë të madh nga ne supermarketi që punon në Itali dhe erdhëm këtu duke thënë për të investuar. Dhe kemi gojë investuar goxha, nuk është investim i vogël. Sigurisht. Po ka qenë ajo, themi, dëshira që të investojmë në Shqipëri, të bëjmë diçka, të pas dhe partner të fuqishëm në Milano, me vetë të prurë dhe teknologjinë italiane. Dhe kjo ishte supermarja jona në Vizanti dhe erdhëm këtu. Tani ka ardhë një fazë, sepse liberalizuam vizat, okej, okay, ishte një hyrja NATO në dhaj siguri që investimet nuk të takohen, nuk kuptonë, sepse të hyrë NATO, dhe të jemi NATO, shu që ishte mirë kjo logikë. Edhe u këthym, sepse të pas sigurin, mbrojtjen, të pas edhe dëshirën për të investuar në Shqipëri edhe taksat e ulta që ka qenë 10% atëre. Po. Diçka ngelte tek ne. Kupton? Ne investuam çdo vit ne fitoshim, investoshim, fitoshim, investoshim. Kështu ka qenë me fjalë, nuk është se kemi as i lek s'kam xhep, me të thënë drejtën. Por i kemi investuar, ble makineri, ble gjëra, ble. Kishim besim. Se kishim besim, kishim mirë. Tash kemi ha një frymë që s'kemo. Kupton? Edhe më ka hiq volën me investu. Edhe kam shumë partnerë të fuqishëm prapë atje që kërkojnë të vinë në Shqipëri italian. Nuk flas për italianin sepse italianin e njoh më mirë. Dhe partneritetin me Italinë është shumë i mirë sepse ka një cilësi shumë klar. Nuk e marr hapin përpara që të vit të investoj këtu sepse 1 2 3 4 dhe ato e din. Po ta bëjnë llogarinë xhep. Tani dy gjëra të them. Nuk ka, nuk vin. Se këtë që më thënë. Nuk flasim ana qeverisë, që ta bëj qeveria të bisi për marshin italian ta vjet, se ta bëj shumë mirë. Ta bit mbi më këtu. Ardi këtë shumë të thënë. Unë them nga ana ime personale nuk marr iniciativë që të bëj investime. Këtë që më thënë tani e dëgjoj ditë për ditë nga kolegët e tu. Dy gjëra kam për të thënë, se ti the vetë. E para punës, do të kemi besim te vendi jon, tek vetja juaj. Po patjetër. Se këtë keni bërë ju. Po, më po. Dhe njerëz që arrin të bëjnë linja të tjera linja të tilla prodhimi. Po s'arrin dot në botë nuk arrin dot. Ne jemi dytë në botë që bëjmë prodhim. Me shtetin kundër. Dytë në botë. Imagjinoni se çfarë do të arrijmë kur ta kemi shtetin krah. Po të na lësh në punë. Para pra të kemi besim, sepse vendi ka një potencial të jashtëzakonshëm, ka sipërmarrës të jashtëzakonshëm, ka administrator të jashtëzakonshëm, ka punonjës talentuar. Pra nuk do të humbim besimin, mos dorëzohemi. Edhe 2 muaj e keqja. Kjo është e para. E dyta të keni besim, me që i përmende. Si që hoqëm vizat. A e ka qenë vetëm çështje e lëvizjes lirë, ishte edhe çështje dinjiteti. Po dinjitet. Po. Po ishte edhe çështje
statusit shqiptarit para statusit antarëve të Bashkimit Evropian. Se shkojnë njësoj si ai. Po. Siç hoqëm vizat. Siç futëm Shqipërinë NATO, ju garantoj që ndryshimi do të vijë edhe me hapat e tjerë në raport me Bashkimin Evropian që do t'ju ndihmojnë. Do ju sjellin lehtësi për trajnimin e forcës punëtore. Do ju sjellin lehtësi për kalimin e kufirit, kontrollet kufitare, mënyrën se si trajtoni. Do na sjellin fonde për të mbështetur inovacionin. Do ju sjellin lehtësi të jashtëzakonshme. Mani men, se kur ju kemi thënë atëherë që do t'i heqim vizat, shumica shqiptarëve, përfshirë dhe miqtë e familjarët, mirë më kanë thënë, a bën lënë se do. Zbohet. Ja që u bë. Njëtën gjithë dhe për natën, dhe sot për ju them, keni besim, e bashkë do t'i arrim gjitha. Me 25 prill nisim rrugën e ndryshimit të dhe ndryshimi të do të prodhoj të mira për gjithë shqiptarët. Të them dhe diçka, që ta përmbyllim i vetë se të nështë atë e gjallë shumë. Unë me stafin, me punën, kam hy në Europë. Po, ke hy faktikisht. Unë kam hy në Europë. Kjo standart europian? Ju duhet hy politika. Duhet hy qeveria. Duhet hy qeveria. Me 25 prill me votën tuj, duhet të zgjidhë një qeveri të standartit europian. Po sym, ne jemi të marum. Falimentu. Bolma. Bolma. Ky është. Unë kam hy për veten time. Edhe e quaj të denjë për Europë. Prandaj po them. Jam i denjë. Kjo është fatura një qeverisje, nuk është fatura jote. Ngecja kësaj linje prodhimi, si ngecja gjithë besimi është për shkak të një njeriu. 8 vjet dështime. Nuk vazhdohet më kështu. Ndryshim nga i cili fitoi sipërmarrja shqiptare, fitojnë punonjësit shqiptar, fitoi gjithë Shqipëria. Okej. Ju falenderoj nga zemra. Falenderoj edhe juve. Kështu që duhet besim, duhet rrit. Ashtu, po nuk e kemi takuar më parë. Po. Do të maskat nga njerë me zina. Jo, jo, jo. Dalim dhe këtej. Kjo është linja tjetër, po prapë me fjalë. Tash kjo ka qenë plot, ëh, po ta shihshe para pandemisë, se tash ke pandemia me fjalë probleme. Edhe kjo ka qenë plot. Po, ka qenë. Punëtor me njerëz. Po, furrat. Furrat e xhamit. Furrat e pjekjes të xhamit, që kalon xhami dhe piqet. Krijon ato. Teknologjia është zakonshme. Tash ne kemi mbyll procesin, ja kemi marrë Italisë. 100% punën atë. Na vjen keq për mit italian atje, po tu kemi arë sepse jemi bo konkurent në botë. Unë garantoj që mas 25 prill do kesh një qeveri që të ambushi prapë të kaponon, ndërtosh edhe një tjetër, e të marrësh tjerë në punë. Po këtë të garantoj. Paratë e shqiptarëve s'kemi për t'i përdorur, as kemi për t'i dhënë 10 oligarkëve, do t'i përdorim për t'hap vende pune. Prioriteti numër 1 janë vendet e punës. Ne duam të hyjmë në Europë dhe të eksportojmë në Europë. Kupton se është vetëm ajo. Mos na hiqin çunat dhe gocat e reja. Po, edhe mos na hiqin, se më jemi po na hiqin. Absolutisht. Na ikin çdo ditë, çdo orë, duan me hik, janë të përgatitur tash me marrë pandemia. Them që do kemi prapë një hikje tjetër, por tani është vetëm fund pandemisë 8 vjeçare i herë. Edhe pastaj kemi të gjitha mundësitë që i mbajmë këtu, edhe t'i japim këtu kushtet dhe mundësitë për të jetuar si njerëz. Duhet rilindi shpresa. Absolutisht. Ardhi të falenderoj nga zemra. Edhe juve, faleminderit që erdhët. Ju takofshim. Punë bar. Shumë të kënaqur. E mas 25 prillit. Gjithë bashkë. Presoj. Për ndryshim. Por, duhet ndryshim. Absolutisht po. E the llafen do ta mash. Absolutisht po. Si që ka majtë dhe për ato proceset që si beson të askush. Absolutisht, absolutisht. Ne ishim të knaqëm, kur erdhëm kemi thashë, e ishim të knaqëm ne, për na i erdhëm. Se po mos ishim nuk vishim ne, vishim rrishim në Milano. Thelbi, thelbi standardit europian kjo është. Një kryeminist që si mban premtime duhet largohet. Dhe unë këtë ju kam thënë. Në qoftë se angazhimet që kemi marrë për 4 vitet e para nuk i mbajmë, nuk vit kërkoj mandat dytë. Po ti je i sigurt që do t'i mbajmë? Do vim me këtë kapanon plot e me shpresë edhe me kapanon tjetër. Plot me punëtor, plot me prodhim. Presojmë. Faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirupafshim.